ne, jemi në mbështetje absolutet Kosovës në çdo hap dhe për çdo gjë që lidh Shqipërinë, Kosovën dhe komunitetin evropian. Ndërkohë që ne kemi një qasje komplet tjetër kur vjen puna tek normalizimi I marrëdhënieve hapas hapi në aspektin ekonomik, në aspektin e lirisë, vizjes etj. Etj. Me Serbinë, paralelisht me betejën në Tryezë, betejën diplomatike për dialog e kështu me radhë, sepse ne besojmë që kjo është rruga, kjo është rruga. Dhe nga ana tjetër respektojmë plotësisht zgjedhjen e bërë nga autoritetet legjitime, të votuara, mandatuara për gjeisë të Kosovës për të pasur një qasje komplet tjetër në këtë aspekt. Por, kur vjen puna tek dhe marshët e Kosovës, na e ndërkombëtarë, ne jemi shumë që Kosovën, Serbia sigurisht është në drejtën e vetë, të mendoj krejt ndryshe, a vjen keq për Serbinë në këtë rast, por ne do të mbështesim Kosovën.